Mbrëmjet e qeta të qyteteve provinciale kanë një veçori të çuditshme. Sa më e zakonshme të duket gjithçka, aq më e madhe bëhet tronditja kur rutina çahet nga një emër që mbart frikë, legjendë dhe kujtime të errta. Lamia, një qytet i qetë në Greqinë qendrore, i njohur më shumë për rrugët e tij të sheshta dhe ritmin e ngadalë të jetës sesa për ngjarje kriminale madhore, u bë për disa orë skena një episodi që riktheu në sipërfaqe një nga figurat më famkeqe të burgjeve greke. Emri i tij mjaftoi për të ngrirë gjakun e policëve dhe për të ringjallur kujtimet e arratisjeve që kishin turpëruar një sistem të tërë sigurie. Alket Rizaj. Një ndalim i zakonshëm trafiku, një automjet i blinduar BMW që lëvizte në rrugët kryesore të qytetit dhe një procedurë rutinush ndërruan papritur në një situatë alarmi, ku për disa minuta askush nuk ishte i sigurt nëse Greqia po përballej me një tjetër arratisje spektakolare nga burgu, apo thjesht me një rast absurd që vetëm historia e këtij njeriu mund ta prodhonte. Patrulla e ndërhyrjes së shpejt kishte ndaluar automjetin për shkak të dyshimeve të zakonshme që ngret çdo mjet i blinduar që lëviz pa shpjegim në një zonë ku rrallë shihen makina të tilla. Sinjali i ndalimit u respektua, por tensioni u rrit menjëherë kur agjentët kërkuan që pasagjerët të dilnin një nga një. Dera u hap dhe i pari që zbriti ishte një figurë e njohur për çdo polic grek që kishte shërbyer qoftë edhe një ditë të vetme në burgjet e sigurisë së lartë. Alket Rizaj, i dënuari i famshëm, njeriu që kishte sfiduar shtetin me arratisje që dukeshin më shumë si skena filmi sesa si realitet. Pas tij zbriti një shtetas grek, gjithashtu i njohur në rrethet kriminale, dhe në fund një shqiptar 36 vjeçar. Për disa sekonda, ajri u mbush me një heshtje të rëndë. Atë lloj heshtje që lind kur mendja përpiqet të kuptojë nëse po përjeton diçka reale apo një gabim të rrezikshëm. Oficerët, të stërvitur për situata emergjente, ndjej një përzierje frike dhe hutimi, sepse skenari i parë që u erdhi në mendje ishte më i keqi i mundshëm. Rizaj kishte arritur sërish të arratisej. Historia e këtij emri e kishte mësuar policinë greke të mos përjashtonte asnjë hipotezë. Alket Rizaj nuk ishte një i dënuar i zakonshëm. Ai ishte simboli i dështimeve të sistemit grek. Një figurë që për vite me radhë kishte vënë në pikpyetje aftësinë e shtetit për të mbajtur pas hekurave njerëzit më të rrezikshëm. Prandaj, përpara se situata të përshkallëzohej, ishte vetë Rizaj ai që ndërhyri dhe sqaroi se ndodhej jashtë burgut me leje të rregullt nga burgu i sigurisë së lartë në DMK. Fjalët e tij nuk u besuan menjëherë. Verifikimet nisen me ngut, dokumentet u kontrolluan, komunikimet u bën me qendrat operative dhe vetëm pas konfirmimit zyrtar u kuptua se alarmi ishte i rrem, të paktën pjesërisht. Nga 3 personat që ndodheshin në automjet, njëri rezultoi i shpallur në kërkim për disa vepra penale dhe u arrestua në vend. 2 të tjerët, përfshirë Rizajin, u lanë të lirë të vazhdonin udhëtimin e tyre, duke lënë pas një qytet të tronditur dhe një polici që edhe një herë u detyrua të përballej me hijen e së shkuarës. Ky episod, në pamje të parë i rastësishëm, nuk mund të kuptohet pa u ndalur te historia e gjatë dhe errët e Alket Rizajit. Për publikun grek, emri i tij lidhet drejt për drejt me burgun e Korydallos, simbolin e sistemit penitenciar të vendit dhe një nga institucionet më të sigurta teorikisht. Pikërisht aty, në mesin e viteve 2000, ndodhen 2 nga arratisjet më spektakolare në historinë moderne të Greqisë. Arratisja me helikopter, një ngjarje që tronditi opinionin publik dhe u transmetua në të gjitha mediat, u kthye në një plagë të hapur për autoritetet. Helikopteri që ul në oborrin e burgut, nën pretekstin e një transporti mjekësor dhe që u largua duke marrë me vete Rizajin dhe një tjetër të dënuar, u bë simboli i korrupsionit, neglizhencës dhe dështimit të kontrollit. Edhe pse Rizaj u kap sërish, fakti që ai arriti të përsëriste të njëjtën skem vite më vonë përforcoi mitin e tij si njëri që nuk mund të mbahej pas hekurave. Proceset gjyqësore kundër tij u shumuan. Dënimet u rritën dhe autoritetet u përpoqën ta izolonin sa më shumë,
duke e transferuar në burgje të sigurisë së lartë dhe duke e kufizuar çdo mundësi kontakti me botën e jashtme. Burgu i Domokos, i ndërtuar pikërisht për të strahuar të dënuarit më problematik, u konsiderua vendi i duhur për ta mbajtur larg çdo tentimi tjetër arratisje. Megjithatë, edhe aty emri i tij vazhdoi të shkaktonte debat. Çdo leje, çdo transferim, çdo lajm i vogël që lidhej me Rizajin trajtohej me dyshim dhe frikë, sepse përvoja kishte treguar se ky njeri dinte të shfrytëzonte çdo çarje të sistemit. Vetë Rizaj, në deklaratat e tij ndër vite, ka insistuar se drejtësia greke ka qenë jashtëzakonisht e ashpër me të. Ai ka pretenduar se dënimet e tij janë shumë më të rënda se sa ato që do të meritonin veprat penale që ka kryer dhe se ndaj tij është krijuar një lloj shembulli, një figurë për t'u demoralizuar, në mënyrë që shteti të justifikojë masat ekstreme të sigurisë. Këto deklarata kanë ndarë opinionin publik. Për një pjesë të shoqërisë, Rizaj mbetet një kriminal i rrezikshëm që ka sfiduar ligjin dhe ka vënë në rrezik jetën e të tjerëve. Për të tjerë, ai është një produkt i një sistemi të ashpër, ku dënimet e gjata dhe kushtet e vështira të burgimit nuk lën hapësirë për rehabilitim. Ngjarja e Lamias riktheu në vëmendje pikërisht këtë debat. Fakti që një i dënuar kaq i famshëm për arratisje mund të qarkullojë, qoftë edhe me leje zyrtare brenda një automjeti të blinduar, ngriti pikpyetje të forta për mënyrën se si funksionon sistemi i lejeve dhe kontrollit. Automjeti i blinduar, një BMW që në vetvete përfaqëson luks dhe siguri, u pa nga shumë kush si simboli i kontradiktës. Një njeri i dënuar me 10 vite burg, i njohur për sfidimin e ligjit, por që lëviz në kushte që shumica e qytetarëve të zakonshëm nuk do t'i kishin kurrë. Autoritetet u detyruan të sqarojnë se lejet janë të parashikuara me ligj dhe çdo dalje nga burgu bëhet në kushte të caktuara, por dyshimi mbeti. Për policinë greke, momentet e ndalimit në Lamie ishin një rikthim i menjëhershëm i traumës institucionale. Brezat të tërë oficerësh janë trajnuar duke pasur si shembull negativ pikërisht arratisjet e Rizajit. Ato raste që përdoren ende sot në Akademinë e Policisë dhe në trajnimet e gardianëve të burgjeve si ilustrimi asaj se çfarë mund të shkojë keq kur procedurat nuk respektohen ose kur korrupsioni gjen terren. Prandaj, reagimi instinktiv i frikës dhe hutimit nuk ishte thjesht një reagim njerëzor, por një refleks profesional i ndërtuar mbi vite dështimesh dhe kritikash publike. Në fund të ditës, episodi u mbyll pa pasojë të drejtpërdrejta për Rizajin. Personi i tretë në automjet u arrestua dhe do të përballet me drejtësinë, ndërsa vetë Rizaj u rikthye në hijen e statusit të tij të veçantë. Një i dënuar që vazhdon të jetë i pranishëm në lajme dhe kur nuk kryen asnjë vepër të re. Historia e Elket Rizajit nuk është thjesht histori e një individi. Ajo është një pasqyrë e marrëdhënies së ndërlikuar mes krimit, drejtësisë dhe perceptimit publik. Episodi i Lamies e tregoi qartë se edhe kur ligji ndiqet në letër, hija e së shkuarës mund të mjaftojë për të shkaktuar panik. Një emër, një fytyrë dhe një reputacion janë të mjaftueshme për të tronditur një qytet të tërë dhe për të rikujtuar se disa histori nuk mbyllen kurrë plotësisht. Ato vazhdojnë të jetojnë në kujtesën kolektive, duke u shfaqur her pas here si një paralajmërim se sistemi, sado i fortë të duket mund të mbetet gjithmonë i cënueshëm përballë atyre që e kanë sfiduar më shumë se një herë.